Dy të rinj nga Kosova, një djalë dhe një vajzë, janë rrezikuar të mbyten para drekën e së martës në Verifoj. Falë ndërhyrjes së shpejtë të bashkuesve të plazhit, policisë dhe shërbimit shëndetësor, u bë mundur që ata të shpëtonin. Dy të rinjt kanë qenë duke notuar ndërkohë që dalgët e detit vinin gjithnjë në rritje dhe në një moment ishin tejet në rrezik për jetën. Në këto kushte, vëzhguesit e plazhit kanë ndërhyrë me shpejtësi, duke komunikuar fillimisht në distancë me dy të rinjt për ndihmën që po u jepej. Është krijuar kështu një situatë alarmante tek pushuesit pranë vendit ku rrezikoi jeta e dy të rinjve, ndërkohë që kanë bërritur për ndihmë dhe shërbimet e policisë dhe shërbimi urgjencës shëndetësore. Koordinimi I gjithë angazhimit të tyre, së bashku me vëzhguesit e plazhit, bëri që brenda pak minutave kjo situatë të përballohej dhe dy të rinjt të shpëtohen. Ata u dërguan me shpejtësi në qendrën shëndetësore të Velipojës, ku është ofruar shërbimi nevojshëm mjekësor. Sipas personelit të kësaj qendre, nuk ishte nevojshme që të transportoheshin për në spitalin e Shkodrës, pasi gjendja e tyre shëndetësore u përmirësua shpejt. Edhe një ditë më parë, një pushues nga Kosova është rrezikuar të mbytet në plazhin e Velipojës, por u ndërhyr me shpejtësi nga vëzhguesit e plazhit dhe u shpëtua. Pas ndihmës së parë mjekësore, që u dha në qendrën shëndetësore të plazhit, është dërguar në spitalin rajonal të Shkodrës, ku do të qëndrojë disa ditë. Ndërkohë, vëzhguesit e plazhit u bën thirrje pushuesve që të jenë të kujdesshëm, sidomos në ditët më dallgë, si kjo e martë, për të mos notuar në thellësi të detit dhe rrezikuar jetën.